Razvindera Galliu, bashkëshortja Juliana Galliu, e cila u shpall fajtor për trafik të lëndëve narkotike të premten, ka reaguar për herë të parë pas arrestimit të tij. Anglezja u mor në pyetje nga policia për mënyrën se si siguron të ardhurat pasi u pa duke qarkulluar me një mjet tip Audi 70.000 euro, si dhe vishej me marka të shtrenjta. Gruaja tha se fondet vinin nga puna Julianit që sipas saj punonte si kuzhinier për futbollistët profesionistë. 47-vjeçaria shtoi se nuk ishte në dijeni për punën e paligjshme që bënte bashkëshorti i saj, edhe pse prej 15 vitesh punonte police në policinë metropolitane. Juliani, si gjithë trafikantët e tjerë, çatonte përmes programit Enkroçat për të tregtuar kokainë dhe kanabis. Agjencia Kombëtare e Krimit deportoi në Enkroçat dhe zbuloi mesazhe dëshkombëra mes tij dhe klientëve të drogës. Policia bastisë shtëpinë e çiftit në Enfield në veri të Londrës në qershor të vitit 2020. Ku gjeti dhe sekuestroi kokainë, peshore digjitale dhe më shumë se 15.000 pound cash. Razvinder komgulli se nuk dinte asgjë për kokainën e cila u gjet në dhomën e gjumit pasi flinte në një dhomë tjetër. Nga ana tjetër, avokati i saj deklaroi se ata jetonin thuajse të ndarë, por trupa gjykuese hodhi poshtë mbrojtjen e 47-vjeçares me argumentin se deklarata e saj nuk është e besueshme. Shqiptari vijon të jetë në burg ndërsa në hetim tashmë është vendosur edhe bashkëshortja e Julianit, e cila u përjashtua edhe nga radhët e policisë.